Spani njëherë, unë e kuptoja dhe interesin, por çfarë mund të them unë, janë tre variante. Varianti i parë është ajo, ai që shpjegon Alma. Ai ishte një seks pretender. Pasi ka ndodhur historia, lëpirës të qeveris kanë gjobit safetin. Dhe gjoba flitet gjerë në 500.000 euro për të mos e dhanë filmin. Lidhur me Almen, po, ajo ka artë e kun, unë si regull nuk bëj publik bisedat në zyren time, se cili që vjen të kun është i autorizuar të bëj publike bisedat me mua. Unë jam transparent. Pra, është vërtet që ka ardhë,